بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، كما نريد رجولي إتريت تري كتر رجولي بنيوهن السيركوت كثب الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله القاعدة الثالثة تدرجل إتريت أن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم ظهر على أناس متفرقين في عباداتهم. بمثلا فنبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم كارتني بوكم شكاً باس شكاً كنت ندرسم نا إباداته بمثلا مكانشن تجيث شكاً أذرو تأذرو أرتنيايت. منهم من يعبد الملائكة، مثلا دي صفحة تيوري كان شيء كان أذرو ملائكة. ومنهم من يعبد الأنبياء والصالحين، أو دي صفحة تيوري كان أذرو بيغمبر ونير ستمير. ومنهم من يعبد الأشجار والأحجار، دي صفحة تيوري كان أذرو درويتا وغورت. ومنهم من يعبد الشمس والقمر، دي صفحة تيوري كان أذرو ديلين بغانن. وقاتلهم رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم ولم يفرق بينهم. هذا تجيت كتاي كالفتو يدرهم يا الله صلى الله عليه وسلم هذا نكا بضل مستورة. والدليل قوله تعالى والدليل قول الله تعالى أرجومنت بركيت فعل الله تلاش صور وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. ذا لفتوين أطاع deri sa të mos ketë ma fitne dhe e gjithë feja të jetë vetëm për Allahun. Wa dalilu shemsi wal kamar qawluhu ta'ala, të më thënë tash të gjitha këto i përmen këtu Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhabi se ka pas njerëz, të më thënë ka pas njerëzit në atë kohë kanë pas të adhuruar të ndryshëm, disa kanë adhuru ketë disa, edhe për të gjitha këto që i përmen këtu ka argumente për Kur'anit. Edhe argumenti për diellin e hanën, se kanë adhuru diellin e hanën, është fjala e Allahut të lartësuar: "Wa min ayatihi al-laylu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar." Pra, prej argumenteve të Allahut është nata dhe dita, edhe dielli dhe hana. Mos i bani sejdë diellit dhe hanës. وَسْجُدُوا لِلَّهِ الَّذِي خَلَقَهُنَّ إِن كُنْتُمْ إِيَّاهُ تَعْبُدُونَ. Po, bani sejde Allahut, pra përulli juni Allahut i cili ka kriju ato, nëse vetëm ata e adhuroni. Pra ky ajet është argument se ka pas njerëz që e kanë adhuruar diellin edhe hanën, për çka Allahu i ka ndalu, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka ndalu që njerëzit të adhurojnë diellin edhe hanën. Edhe për këtë shkak pse ka ekzistu te në mesin e mushrikëve ka tillë që e kanë adhuru diellin ose e kanë adhuru hanën, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka ndalu me fal namaz gjatë lindjes diellit edhe gjatë perëndimit diellit, sepse me këtë punë i përngjasojnë mushrikëve të cilët e adhurojnë diellin gjatë lindjes dhe gjatë perëndimit. Edhe kështu që muslimanët monoteist me teuhid do thotë duhet mi kundërshtu edhe format edhe kohët e ibadeteve të mushrikëve. Kurse adhurimi, dhe më thënë, në këto dy kohë që janë gjatë lindjes diellit dhe gjatë perëndimit të tij, është përngjasim me mushrikëve. Kurse për ata që kanë adhuru me lajket, argument është fjale Allahut: وَلَا يَأْمُرَكُمْ أَنْ تَتَّخِذُوا الْمَلَائِكَةَ وَالنَّبِيِّينَ أَرْبَابًا. Dhe thëtë për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thëtë, dhe nuk ju urdhëron që t'i bëni me lajket dhe pejgamberët zotra, të adhuruar. Edhe kjo ajet të regon se ka pas njerë që i kanë adhuru me lajket dhe pejgamberët. Edhe kjo është argument se kjo adhurim ka qenë shirk. Pra, përmes këti regullit tret,
njihet gjendja e arabëve të cilët ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të cilët është dërguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mesin e tyre do të ka pas patil që kanë adhuruar, që i kanë adhuruar me lajket. E ka pas patil që kanë adhuruar diellin dhe hanën. Edhe patil që kanë adhuruar idhujt prej gurit ose prej drurit, ose që kanë adhuruar gurë të ndryshëm edhe drunë të ndryshëm. Edhe në mesin e tyre ka pas që kanë adhuruar evlia, pra njerëz mirë ose bëmirës ose njerëz për të cilët kanë menduar ata mirë. Iftarët e shirkut, njerëzit e shirkut kanë epshe dhe andje të ndryshme. Ata nuk bashkohen në asnjë gjë. Nuk kanë, do të thonë, me vete një gjë që i bashkon. Mirë po, megjithëse ata kanë qenë të ndryshëm, edhe kanë pas dallime mes vete, edhe kanë adhuruar, do të thonë, të adhuruar të ndryshëm prej sendeve ose prej njerëzve ose prej melajkeve ose prej xhinve e kështu me radhë, edhe kanë pas drejtime të ndryshme, megjithë këtë krejt, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam nuk ka bërë dallim mes tyre, por i ka luftuar të gjithë njësoj. Pra i ka luftuar të gjithë mushrikët. Prej kësa gjendje të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam kuptohet se nuk ka dallim mes atij që adhuron idhullin edhe atij që adhuron një njeri të mirë, ose që adhuron një melek, një prej melajkeve. Se pejgamberi sallallahu alejhi wasallam nuk ka bërë dallim mes tyre. Do të thonë kjo tregon se Allahu me që ka tregu gjendje në tyre, ka tregu se nuk ka dalim nëse adhurimi i drejtohet diku tjetër përveç Allahut, atëherë s'ka dalim se kujt i drejtohet. A i drejtohet gurit, apo me lajkeve, apo pejgamberve, ose njerëzve të mirë, nuk ka dalim. Pra, ata që kanë adhuru Isajin alayhi salatu vesselam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i ka luftu. Ata që e kanë adhuru Uzerin alayhi salatu vesselam, pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka luftu. Edhe ata që i kanë luftu, që i kanë adhuru gurët edhe drunjt, gjithashtu i ka luftu pa ba dallim. Sepse, do të thonë, shirk nuk ka dallim se kujt i drejtohet ibadeti, ose adhurimi, por ajo që është e njëjtë është se diçka barazohet ose dikush barazohet me Allahun subhanahu wa taala në adhurim. Se Allahu ka thënë wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a. Do të thonë adhurojeni Allahun edhe mos i shoqëroni atij në adhurim, pra mos i bëni shirk asgjë ose askan. Do të thonë shay'an, siç është arabisht, do të thotë është pasqyer në kontekst ndalesës, edhe ajo nuk kupton përfshirje të çdo gjëje. Do të thonë sikur që e përkthejmë si pra mos adhuroni asgjë. Mos i mirë po, mos bashkoni në adhurim asgjë me Allahun. Pra asë një loj adhurimi të mos i drejtohet asë kuj tjetër, ose asë një gjëje tjetër, sepse ka mundësi që ja kanë drejtu adhurimin me lajkeve ose disa prej njerëzve, ose sendeve, ose krijesa e tjera si janë djeli, hana, yjet, ose gurët e drujt e kështu me radhë. Pra, Allahu nuk ka bo dalim në këta jetë, si që shohim, nuk ka ndalu një prej këtyne krijesave, që di bëhet shirkë, ose që të shëqërohet Allahot në adhurim, po ka ndalu zdo bëjt të shirkut, i vogël ose i madhë, edhe pa ma parasysh të kujt i drejtohet. Edhe gjithashtu ajeti tjetër, që urdhron për mi luftu ata që bëjnë shirkë, Allahu thot, wa katiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Pra luftoni kundër tyre. Tu katiluhum, luftoni kundër tyre i përfshin të gjithë mushrikët. Ta marr parasysh se çfarë lloj shirku ose do thot kujt ja kanë drejtuar adhurimin tjetër përveç Allahut. Pra thot hatta la takuna fitna, derisa të mos ketë fitne. Kurse fjalla fitne, në këtë vend edhe në disa vende tjera në Kur'an, dhe tëtë shirkë. Pra, luftojnë një ata, fa marë parasysh se këna adhurojnë, deri sa të mos mbetet atë një loj shirkë në mesin e tyre, edhe
حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله من فنشت مصبتة أصني الله شركو هذا أجيث فيا تيت فتن پر الله فرا جدو إبادت تدريتو أجيث فتن الله سبحانه وتعالى فرا تكتي ريقول التريت من كبتوهت ف nuk ka të adhuruar të drejt në gjithësi, në qiell ose në tokë, përveç Allahut subhanahu wa taala. Edhe kjo kuptohet se ajo që përfshin fjala la ilaha illallah, po është për qëllim me tregu se nuk ka dallim mes atyre që i shoqërohen Allahut, pa marrë parasysh kush janë ose çka janë ata. Se kufri është i vlojshëm, do të thënë edhe ka të adhuruar mushrikët kanë të adhuruar të lojlojshëm, si që u përmen pra disa herë këtu me lartë, se ka disa që adhurojnë djelin, disa hanën, ose yjet, gjithashtu, disa që adhurojnë me lajket, disa gjindë, ose të njajshme. Edhe ata që adhurojnë kësa të adhuruar, ose dikan për këtyne, ata janë mosbesimtar, ose kufar. Kurse për nga meri sallallahu alaihi wa sallam ka thanë, El kufru milletun vahida. Në thënë kufri është një fe. Të thotë pama parasysh se qëfar mënyre është kufri, ose kush ose qka është i adhuruar i atyne kufarve, pra jo është një mille, një fe. Edhe pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem nuk ka bërë dallim mes grupeve të ndryshme që kanë pasur të adhuruar të ndryshëm, asë në davetin e ti, asë në gjihadin e ti. Kurse tjerë që e kanë adhuru për nga mërtë, argument për këtë është fjallë Allahut, wa idh kalë Allahu ja Isa ibn Maryam, a ente kulte lin nasit të khiduni wa ummija ilahejni min dunillah, thëtë kur Allahu dhe të thotë, kur Allahu dhe të thotë Isajt birit Maryamet, ati i thejt u the njerëzve, më bëni mua dhe nënën ti me të adhuruar përveç Allahut, kale subhane kema je kunu li e në okule ma lejse li bihak. Dhe thët, i lartësuar që është ti, unë nuk kam të drejtë të thëmë atë që nuk më të thëmë. In kun të kultu hu, fa kad alimte. Nëse unë e kisha thëmë këtë, ti dhe të kisha ditë. Ta alemu ma fi nëfsi, wala alemu ma fi nëfsik, se ti e di shka kam unë në vetë vetën ti me dhe unë nuk e di që ka në dhe vetën tëme, im në kanë të allemë në gujub, edhe tije që i di të fshetët. Dhe këtë këj ajet është argument se pengamert edhe njerëzit e mirë nuk i ftojnë njerëzit ose nuk i frasin njerëzit që t'i adhurojnë ata. Asë nuk i ftojnë njerëzit që t'a teprojnë, dhe më thënë lëvdatë në bëjtyne, si që dini si ka thënë pengamiri sallallahu aleyhi sallem, la të turuni kema apratin nëse nësara i Isa ibn Maryam, dhe më thënë mos me lëvdoni për stepër, mi sigur që e kanë lëvdu tepër, dhe më thënë sigur që e kanë tepru në lëvdata krishtërt për Isajn birin e Maryamës, edhe do thëtë njerëzit e mirë, edhe të dërgum të Allahut, nuk i thrasin njerëzit që ti adhurojnë ata, ose që ti madhrojnë, edhe ti lartësojnë në dipozitën e tyre, për i thresin njerëzit që ta adhurojnë vetëm Allahun një, subhanahu wa ta'ala. Edhe si cili që i ka adhurua ta, dëmë thënë për nga mërë të dhe njerëzit e mirë, ta dhe të denoncojnë për e tyre në ditën e kiametit, edhe në zdo gjendje, edhe kur kanë qenë gjallë, kanë qenë denoncojnë për e tyre, edhe në ditën e kiametit gjithashtu denoncojnë dhe nuk e pranojnë i badetin që ua kanë drejtu atyre. Edhe ata nuk kanë, dhe më thëmë, nuk i ka plëmë asë një loj mëkati për këtë punë që e kanë da tjetë. Edhe kjo ajet është argument se adhurimi i pengamerve ose njerëzve të mirë është shirkë. Sepse, dhe më thëmë, të gjitha këto i sëqarojmë në detaje, si që ka thëmë Shekhe Muhammed ibn Abdulwahhab, rahimahullah, sepse ka disa njerëz që pretendojnë se shirkë është me adhuru idhujt, gurët edhe drumët. Kurse këto tjerat, kure adhurojnë njerëzit e mirë, ose për nga mërët, ose me lajket, nuk i logaritin shirkë. Po, dhe më thoni komentojnë me mënyrat ndryshme,
disa prej tyne i sjarun dy regullat e kalume. Kurse ky ajet, edhe tjera argumentet shumëta, tregojnë se adhurimi i pejgamberve dhe njerëzve të mirë është shirk. Kuptohet se shumë muslimanë edhe në kohën e kalume, edhe në këtë kohë, du të të mendojnë se shirk është vetëm me adhuru idhuj prej gurit edhe drunit. Kurse harojnë se shirku ka format ndryshme, edhe Allahu i ka ndalu të gjitha, pa pa dalim në styre. Kurse sa i përket njerëzve të mirë, argument është ajeti ula i kellezine jedihun, jep të vune ila rabbihim ul vesile, e jihum akrabu e jërgjune rahmetuhu e jahrafune adhebe. Dhe ata të cilët i adhurojnë, dhe të të mushrikët, ata vetë kërkojnë të kallahu afrim, se cili dhe tjetë më i afërt edhe shpresojnë mëshirën e Allahu dhe kanë frikë prej dënimit ti. Pra këtu fjala vesile, që e përkëthejmë afrim, është bindje nda Allahut edhe barje e veprave të mira për t'ju afru Allahut. Pra, Allah ka thonë se ata të cilët i lusin, këta dhe më thënë mushrik, edhe ata vetë kërkojnë afrim të këllahu edhe shpresojnë dhe të mëshirën në Allahut edhe frigojnë prej dënimit të ti. Pra, vesile është mjetë me të cilin afrohes dheri tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe ajo, ose bërja e asaj pune që të afron dheri tek knasija Allahut edhe të gjeneti Allahut. Pra kjo është vesile shëriatike, ose te vesul. Edhe kjo është vesilja që ka urdru Allahu subhanahu wa ta'ala kur tëtë, webtehu i lejhil vesile, dhe më thënë kërkoni, vësile pra afrim të kallahu. Në thonë duke bove pra fmira, me shpres në mëshirën e ti dhe duke u frigu dënimet ti. Kurse vësile, kete kanë keqë interpretu shumë njerë, edhe shirkun e komentojnë me fjallën vësile. Në thonë ata shpresojnë se përmes ibadeteve shirkije, përmes shirkut të cilin e bajnë, duke ju afru njerët që të mirë, mendojnë se, thënë, ose pretendojnë se me ta i afrohen Allahu subhanahu wa ta'ala. Kurse kjo ajet ka tregu, kjo ajet vërteton se ata që i kanë adhuru njerëzit e mirë, edhe ata vetë kërkojnë tek Allahu afrim. Thënë, nuk mujnë ata mi u dhonë afrim të tjerve, kur ata vetë kërkojnë edhe shpresojnë që të afrohen Allah, që t'i afrohen Allahu, edhe mundohen dhe më thëmë ti afrohen Allahut. Si pas një komentimit, këti ajeti është qëlimi është për njerëzit e mirë të cilët ata i lusin, që është në ata gjallë ose të vdekur, ose për nga mërë të kështu më rrë. Dhe më thëmë, si pas një komentimit të fësirëve, të djetarëve të fësirit, thotë se që ajet i ka për qëllim ata të adhurum që kanë qenë prej njerëzve të mirë, që është në pengamert, ose njerëz që kanë bëve pra të mira dhe që i kanë pasu pengamert. Se, dëmë thënë, këtë ajet ku thotë Allahu, ula i kellezine jedhun, dëmë thënë, ata të cilët i lusin, ata vetë jep të gune ila rabbihimul vesile, ata vetë kërkojnë të për të zotë i tyre në afrim, të? E juhum akrabu e rëgjune, rahmet e huë, e khafune adhebe, në më tëna shpresojnë se kush prej tyre është me jafër, edhe shpresojnë mëshirën e Allahu dhe frigojnë prej dënimet ti. Kjo është një mendim, kurse mendimi tjetër thotë se mushrikët i kanë adhuru gjindë. Në më tëna, disa prej të adhurumëve të mushrikëve në atëko kanë qenë edhe gjindët. E disa prej atyre gjindëve që kanë qenë të adhurumë, në atë kohë, kanë hinë islam edhe kanë pranu të uhidin dhe janë largu prej shirkut. Edhe ata kanë fillu të adhurojnë vetëm Allahun edhe janë mundu të bëjnë veprat mira për t'ju afru Allahut. Kështu, këta të adhuruarit kanë qenë ata që janë mundu t'i afruen Allahut dhe jo që mundën t'i bëjnë dobi dikuj tjetër, kurse adhuruesit e tyre kanë metë
në adhurimin e parë që e kanë bënë. Do të thonë edhe për çfarë thonë se ka zbrit kjo ajet për ata xhin që e kanë pranuar thirrjen e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra si dhe qoftë ki ajet vërteton se nuk lejohet ki drejtohet adhurimi njerëzve të mirë. Ka marë parasysha janë pejgamber, apo janë të sinqertit, ose janë evliate dhe njerëzit që kanë për punë të mira. Të gjitha këto, ka marë parasysha kanë dalime me zveti, të gjitha janë... Të gjitha janë shirkë që largojnë prej adhurimin dhe Allahut që kanë të si dhe qoftë, kjo ajet është argument se në kohën e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam ka pas mushrik të cilët i kanë adhuru njerëzit e mirë. Ose që i kanë adhuru robrit e mirë të Allahut, po marë parësysha kanë qenë njerëz apo gjin. Edhe argument për ata që i kanë adhuru drunjë ose gurë, thotë Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, po dalilu al-ashjari wal-ahjar, pra argument për drunjt edhe gurt, është qauluhu ta'ala afara'aytumul lata wal 'uzza wa manat al-thalithah al-ukhra, pra a keni pa latin dhe uzzan edhe menatin e tret, menatin do të thënë të tretin prej këtyre të adhuruarve, a keni pa afara'aytum, kjo është mënyrë pyetjeje për ta mahu adhurimin e tyre, do të thënë shihni se si adhurojnë latin edhe uzzan edhe menatin, që të më thonë se nuk duhet. Dhe më thonë kjo është pyetje në formë të ndalesës edhe qërtimit. Lat, duke të kemi sëru edhe në dërse të galume, e kalume, se lat ka qenë idhull në Taif, edhe ai ka qenë një gur i gdhendur. E mbita ka pas një shtëpi ose ndërtesë ndërtu me mbi ta, edhe ka qenë e mbështjelt me perde për të sfidu ose për t'i bë konkurencë kabe. Edhe aty ka pas shërbetor, dhe më thonë, që e kanë në rujë, që kuptohet që kanë shërbi, që kanë boj badetet dhe si kanë qenë në atëko prishtrit edhe ata që kanë shërbi vendeve të shirkut. Pra, si pas disa kirajeteve, lezohet lat pa të shdit në ta. Në tëmë, e farajtu mu lata vel uzza, edhe kjo është kuptimi i fjallës lat, që e thamë. Kurse në kirajt tjetër, lezohet e farajtu mu lata, dhe më tëmë me të shdit të tas, edhe ajo është atëherë ka kuptim të ati që ka po një loj ushqimi për haxhit në atë kohë. Dëmë thënë që në atë kohë mushrikët gjithashtu kanë shku në haxh, edhe shërbimi i haxhive ka qenë ndërë shumë i madhë, edhe kanë bërë njerëzit e mirë, dëmë thënë që kanë qenë të njohur me ibadet. Edhe ai ka qenë që i ka shërbim në kohë në haxhit njerëzit me ushqim, prej fjales jelit për sevip, dhe më tënë ajo shqimi quhet sevip, që bëndë prej milit edhe nuk e di tamam pësi. Mirë për si do qoftë, lartë me të shvid, dhe të thëtë atë që e ka bo këtë ushqim. Dhe më tënë ajo kini patë lartin që e ka bo këtë ushqim. Dhe më tënë, pas këti kirajeti, dhe të thëtë sajtë a qenë njeri, lartin. Kurse kjo i përfshin të dyja, sepse atë idhull ja kanë bërë qëti njerit mirë. Më thënë prapë ata e kanë adhuru idhullin, mirë po e kanë pas qëllim të adhurojnë shpirtin ati njerit mirë që ka qenë, që kanë pretendu ose ka qenë me të vërteti mirë, Allahu Alem. Kurse Uzza kanë qenë disa drunë, penë, dhe më thëmë, në vendin Wadi Nakhla, që është mes Mekës dhe Taifit. Rreth aty në pendëve ka pas ndërtes gjithashtu, mure edhe perde. Edhe brenda gjithashtu ka pas shërbetor të ati venit, mushrik, edhe ka pas shejtana të cilët kanë folë prej mrena.
هذا نيال زيد كان من دو سيسوت الشيخ خزاني حفظه الله ورحمه دوتت س كان من دو برا كان باز جن شيطانا چه يو كان فول نيال زيد في مرين برين برندا اذا اتا كان من دو س يو فلاسين دروت او س يو فلتا يون غتيسا مثلا تسيلا نكان ادورو اذا نوكا كان ديت سا اتا كان چن شيطانا چه كان largu njerëzit nga rruga e drejtë. Kurse me natë, ka qenë një gur i madhë në një vend që është afër kodrës Kudejd, mes Mekës dhe Medinës. Edhe këtë gur e kanë shërby Huzaa edhe Ausa dhe Khazraj. Do të thotë këta tre idhuj që përmendem këta jetë, kanë qenë idhuj të matë në vaj të cilët i kanë adhuru shrikët e asaj kohë, prej Arabëve. Edhe Allahun këtë formë pyetëse, pra indalon nga adhurimi i idhujve, duke thënë, e faraitum illate vol uzza, o menate thalithet e l'ukhra, të taj keni pa këta idhuj, dhe të të këta a kanë mujtë të bëjnë dobi vetë vetës, që të mund të bëjnë dobi edhe ju, si të thotë Shekhe Fazani, hafidhullah. Sepse pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, pra fjala e Sheikh Fozani thot, kur Allahu e solli Islamin edhe ja dha sukses pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem për të çliruar Mekën, atëherë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem e dërgoi Mughira ibn Shu'be edhe Abu Sufyan ibn Harb radhiyallahu anhuma te Laki në Taif. Edhe ata e rëzun, atë e prishën dhe më thëmë, si pas urdrit të pejgamberit sallallahu alaihi wa sallam, kurse Khalid ibn Walidin e ka dërgu, radhiallahu anhu, të Uzza, edhaj e ka rënua të ndërtesën, e ka prish, edhe i ka prej drujt, edhe i ka vra një grue që ka qenë aty nga litet gjimën, formë të njerit, që i ka ban adhurime, edhe sihër, edhe i ka mështu njerëzit. Edhe ju ka folë njerëzve, dhe më thënë, i kanë ditë që ta adhurojnë Advent. Edhe e ka fshinë Advent edhe nuk kalon asë një gjurën, vërshëm dhe lilla. Kurse Alibin e Bitalibin, radhiallahu anhu, e ka qute menati, edhe e ka prish, menatin e ka rëzu, dhe më thënë, e ka dërmu, edhe e ka fshinë Advent, së kalon asë një gjurën. Për qatë Allahu me këto ajete ju drejtojt Arabëve në përgjithsi që i kanë pas të adhuruarit matë më dhej këto tre, e thota i kini pa këta, a munden ata të ambrojnë dhe vetën, në më tëmë nga ushtrite Allahut, nga ushtrite besimtarve, edhe ku kanë shku, ku kanë bet ata, a munden ta t'i bëjnë dobi dhe vetës, e kuma të mund t'i bëjnë dobi dikuj tjetër. Nëse këta që kanë qenë matë më dojtë, s'kanë mujtë me bakëta, dhe të të dhe krejtë të adhurum të tjerë janë kështu të kotë. Allah vane. Edhe tjetër argument që përmen Shekhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahab, rahimahullah, thëtë, wa hadithu Ebu Waqidin el-Lejti, radhiallahu anhu, edhe hadithi Ebu Waqid el-Lejti, radhiallahu anhu, e ti dhe thëtë, se kemi dalë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam për në luftën e Hunejnit, kurse ne ishim të posta dalë prej kufrit. Dhe të atëherë në fillim, sa kanë dalë prej kufrit edhe kanë hinë islam, nuk i kanë njoftë normat e islamit. E dhe të rrugës, kanë pa mushrik të kanë pas një pëmë sidrë, dhe më kanë një drugë të sidrit, në të cilin kanë ba rite, kanë nejtë, dhe më kanë rrëti për i badet, edhe i kanë varë armët e tyre. Edhe atë drunë e kanë qujtë dhatu e në vatë. Edhe thotë ne kur kalum për një sidri tjetër, i famë për nga merit sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulallah, i gjallena dhatu e në vatën, kema lehum dhatu e në vatë, në pojnë edhe neve një dhatu e në vatë, si kur kanë ata dhatu e në vatë. E në vatë është shumë si fjallës nëvë, që dhe thotë Libje. Pra, druni i Livjeve, ati ku i kam, ose i varjeve, si me tanë, ku i kam varë armë të tyre për bereqet.
E kur e kanë thonë këtë fjalë, pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thonë Allahu Akbar, inna as-sunan. Qult mualladhi nafsi bi yadi kama qalat banu Israil li Musa. Ka thonë Allahu Akbar. Kështu janë traditat, do të thonë njerëzve. Se edhe ju thot një gjë që e kanë të njëjtën fjalë që e kanë thonë banu Israil Musait alayhi salatu wassalam. Edhe e ka lezua jetin, ku Allahu e tregon fjallën e tyre, i gjallë lëna ilahen kema lehum aliha. Më thëmë, na i banë edhe neve një të adhurum, pra një idhull që të adhurojmë, si kur kanë ata, pra populli i faraonit. Kale, inë kum ka mund të gjhelun. Edhe Musai, alayhi salatu wassalam, i tha, ju jeni popull që nuk dini. Hadithin e transmiton Ahmedi dhe Tirmidhiu, Ibn Abi Asim edhe Ibn Hibban. Tirmidhiu ka thonë se është hasan sahih, edhe Ibn Hajeri e ka bërë sahih, gjithashtu edhe Sheikh Albani rahimahullah. Pra kur ky hadith është argument se ignoranca çon deri në shirk. Ata këtu tregon Ebu Vasit e Lejfi radiallahu anhu, sa atëherë kanë qenë të ri një islam, për sa dalë të kufrit, edhe kanë kërku prej pejgamberit sallallahu alejhi wasallam që t'ja u caktoje një dru për t'i lidh, për t'i varë aty armët e veta, dhe për të kërku bereqet prej ti, sikur që kanë bërë mushrik. Edhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë inna hasunan, do të thonë këtu janë traditat e njerëzve. Çdo herë ata që janë ignorant, i shohin tjerët edhe dojnë një pasu ata. Në më tonë, kër i shohin, ju duket se është një vepër e mirë, kër i shohin duke festu vitin e ri, ose të i vesh fëmijë qështu me maska, ose të ba breva me përshpia, kështu. Edhe mundohet me njerë mi imitu ata, pa marë parasysh se a janë ata në rrugë drejt, apo në rrugë gabume. Në më tonë, këto janë traditat e njerëzve që ata që zdinë, vetëm me shohin dikant tjetër se është të bërë diçka dhe ju pëlqen ajo, mundohen me imitu. Kurse pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka thënë, men të shabbehe bi qaumin, fa huwa minhum. Do të thonë, kush i ngjan një popullit, ai është prej tyre, është sigur ata. Edhe pejgamberi sallallahu alejhi wasallam është çudi, do të thonë, ka shpreh habim e keqardhje, edhe ka thënë Allahu Akbar, do të thonë Allahu është më i madhi. Inna as-sunan, do të thotë kështu janë tradita, si ka thënë në tjetër hadith të pejgamberit sallallahu alejhi wasallam, "La tattabi'unna sunana man kana qablakum", do të thonë do të pasoni traditat e popujve që kanë qenë para jush. Edhe si ka thënë pllam pas pllame dhe kut pas kuti, derisa ata nëse hinë në vrimën e harducës, edhe ju do të hini mas tyre. Kanë thënë sahabët a jehudit dhe krishterët, do të bëti pasojmë kështu, për nga meri sallallahu në nësëm ka thamë femen, e ka tjetër, dhe të. Pra, ka tregu këtë, normalisht sigur në hadithe tjera, që ka tregu për nga meri sallallahu në nësëm, se do të përhapet një njëranca, dhe do të humbet dituria, edhe kjo është koha kur ka hub dituria, edhe ka bisundu i njëranca, edhe tash njerëzit mundohen mi pasu jahudita dhe krishtet, plam mas plam, edhe në qëfë se ata hinë, në vrimat e harducave, musliman do të mundohen të hinë mas tine. Edhe këtë fjalë, këtë përngjasim, që kanë dashtë ata të bajnë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka krahasu me fjalën e banu Israilve, që kanë thënë, na i banë edhe neve një të adhurum, sikur që kanë ata të adhurum. Do të thotë, kjo është për shkak mos njohjes të fesë Allahut. E për qatë Musaj a.s. është përgjigj, e për me të kësaj edhe për nga meri sallallahu a.s. për popullin e vetë, i ka thënë, inë në kumë kalë mund të gjhelun, ju e një popull që nuk dini, inë në ha ulai, mu të bërum ma hum fihi, wa batilum ma kanu i amelun. Në thënë, këta njerës shkatrohet gjendja në të cilën janë ata, edhe i kanë të kota veprat të cilat i bajnë. Në thënë, nuk dohet ti imitoni ata, edhe nuk duhet të shkoni mas tyne, sepse veprat e tyne që ka i bajnë janë të kota, edhe gjendja tyneve është shkatrume. Sepse kjo që e bajnë është shirkë, dhe më thamë.
پسای موسی علیه السلام کسان قل قال اغیر الله ابغیکم الها وهو فضلكم على العالمين انتن اتیو بیت ازور ورت تیتر پرویچ الله کور ای یو کان بی ولرسوم بی تجیر بوترات زد کیا است پون پاپرامندوشمه پا پس کنه të mirave, e dini sigur të ebë në Israel, dhe më thënë që Allahu ju dha shumë të mira, i shkëtoj prej për faraonit dhe i nëzori në për deti, dhe më thënë ja u qeli deti në tynve dhe e përmbyti faraonin dhe ju dha ushqime dhe ju dha ujnë në të vend ku kanë qenë, mirë për trapa ta, thënë në e donë edhe neve një kakuru, sigur populli faraonit që kanë pasë, edhe për trapa të mësaj, Alehi Salatu e Selam, ju dha thënë, si, A t'ju bën ju, t'ju sjell juve dhe më thënë të agurum tjetër, përveç Allahut, kur Allahu ju mbivlerësojnë dhe të gjithë njerëzit, të tërë. Pra, kërkimi i bereqetit prej drujve edhe figurve, është tradit e popullet tjerë, popullet më pasun, dhe më thënë para ardhjes së islamit, para ardhjes së vahjit që zërgu për nga mirit sallallahu anhu sallam. Pra, të këthejmë edhe njerë se këj hadith të regon se përngjasimi me popujt tjerë shkon deri në përngjasim me ta edhe në shirkë. Edhe gjithashtu të regon se mos njohja e tevhidit ban që njeri me ra nga bimet këtila. Edhe mos njohja e shirkut gjithashtu e ka rezultat ranjen shirkë. Nëse nuk e njeh shirkun, nuk disi mu rujt prej ti. Për qatë njeri e ka obligim të mësoj e të uhidin, edhe të mësoj e shirkun, edhe njohjen e tynve, të amore prej Kuranit edhe sunetit, që dije të mamë se si të ruhet prej tine humnerave të shkatrimit. Ta përmledhin këtë regull, dhe këtët, qka përmban këj regull i tretë, është se pa marë parasysh se qëfar kanë e adhurojnë njerëzit. Nëse adhurimi drejtojt diku tjetër përveç Allahut, aja është i njajtë. Edhe nuk ka arsyetim për dikan që i adhurojnë me lajket, me thanë se shirë është ajo që ata që i adhurojnë gurt, ose që i adhurojnë njerëzit e mire kështu me radhë. Edhe gjithashtu prej kësaj kuptohet se pejgamberët e Allahut të gjithë, edhe të gjithë njerëzit e mirë që janë pasues të pejgamberëve të Allahut, nuk pajtohen me adhurimin, dhe më thëmë nuk pajtohen që adhurimi që drejtohet atynë, edhe ata denoncohen prej kësaj vepre, edhe që rezultat e kësaj ata nuk kanë mëkat për veprat e njerëzve të mirë. Edhe pra duhet me ditë se adhurimi i idhujve prej drurje se prej guri, edhe adhurimi i varëve të njerëzve të mirë nuk ka dalim të kallahu së përnë vëtala. Kretë janë idhuj, pra kretë janë të adhurum për cilët Allahu nuk ka zbrit argument, si që ka thanë Allahu në Kur'an, im hije illa esme unë se mejtu muha, antu mua abe ukum, ma enzele Allahu biha min sultan, dhe të të janë vitëm emra të cilat i kini qartu ju, edhe babalar të juaj, Allahu nuk ka zbrit dhe një argument për ta. Edhe më taj pasën regulli 4, Wallahu a'lam wa sallallahu alaihi wa sallam ala abdihi wa rasulihi nabiyyina Muhammadin.